përveç pajisjeve të sigurisë ka të vendosura edhe mjet e mbrojtjes shëndetësore. Ky punëtor me lopatë në njërën anë, ekskavatorin në anën tjetër filluan punimet për ndërtimin e rrugës Lipovec-Goden këtu në Gjakovë. Asfaltimi i këtij segmenti rrugor 2.2 kilometrësh sipas banorëve do të ndikojë që të zhvillohet edhe turizmi. Lidhur edhe me shpellat të Kosovës, edhe me qytetin e Anasjeltas është një rëndësi e veçantë. Fal investimit në këtë rrugë do të bëhet e mundur edhe çastja tek Maja e Kunorës, si pikë me interes të veçantë, derisa më parë ishte të lash kalimin e për të. Thuja që ka qenë gati e pakalueshme, shumë e vështirë ka qenë për mjete të vogla ka qenë e pakalueshme. Ky projekt është financimi i komunës së Gjakovës për të cilët anëse në kohë pandemie ky investim ka një rëndësi të veçantë, andaj u lejua nga qeveria. Spori lidh fshatet e Hasit komplet, edhe regioni i Hasit lidhet me infrastrukturë rrugore pothuajse në tansi. Po ashtu rëndësia e veçantë është se përmes kësaj rruge përmbyllet qasja në pikën kufitare të ardhshme në qafë Dobrunës. Vlera e këtij projekti në tërsi është mbi 310.000 euro dhe është pjesë e investimeve të planifikuar 3 vjet më parë.